Musineko Kalari, shkrimtarja disidente e shekullit të 20 që vuajti në burgjet e komunizmit, tani do të ketë një hapësirë për ta kujtuar në qytetin e saj të lindjes në Gjirokastër. Është i pari muze për Musineko Kalarin që çelët në lagjen muzeale Palorto, aty ku kanë jetuar të parët e saj. Në inaugurimin e strezës së shkrimtares disidente morën pjesë familjar, autoritetet lokale, shkrimtar, specialistë të trashëgimisë dhe ambasadori suedez në Shqipëri. Dhe unë shpresoj që ky muzej që ju shikoni të pasurohet edhe me materiale të tjera, por ajo që është më e rëndësishmja është se këtu është shpirti i Musines. Nuk është si muzejt e tjerë ku ti xheron të flasin për objektet apo për sendet apo për personazhet. Në këtë muze është vetë Musineja ajo që flet për veten e saj, për jetën e saj. Nëse ju do shikoni, të gjitha muret janë mbushur me shënime të cilat janë dhirë prej shënimeve të saj. Muzeu nuk gjendet në shtëpin ku u lindë u rrit Musineko Kalari, por në banesën e një prej antarëve të ofisit Kokalari. Kjo pasi një dekadë më parë u doj shtëpia e saj dhe ende nuk është restauruar. Ne u doj shtëpia, por ne nuk na u doj projekti. Dhe atë projekt më së fundi patëm më rasti që ta realizoni këtu. Do ishte shumë bukur që të realizoj në shtëpin ku vetë Musineja kishte jetuar, ku ishte frymë Musines. Po më përqenë të mendoj që edhe në të shtëpi Musineja ka hyrë e ka dalë gjatë kohës kur ishte fëmi dhe jeton dhe në Gjirokastër, sepse ajo i përshkruan me shumë ollësi gjithë antarët e familjes dhe gjyshi Musines ka qënë djali i pari kësaj shtëpije. Shumë që besoj se dhe Musineja vetë ka hyrë e ka dalë në të shtëpi. Muzeu Privat Muzaime është investimi qeverisë suedeze që u zbatua nga organizata Trashëgimia Kulturore pa Kufi dhe do të menaxhohet nga trashëgimtarët.